Parashikimi i motit në RTSH. Të nderuar shikues, për shëndetje. Një me kushtet atmosferike në Radio Televizionin Shqiptar duke bërë analizë të atmosferës në nivel europian. Cikloni tropikal i pozicionuar në Skandinavi po intensifikohet duke ndjekur një trajektore drejt Europës së qendrore. Mëtej do të afrohet në Brigjet e Mesdheut ku priten rreshëshiu stuhi edhe në territorin e Shqipërisë. Pra në vendin tonë për orët në vijim do të kemi vranësira dhe rreshëshiu në veri. Zona qendrore dhe jugu do të jenë me kthjellime dhe vranësira. Temperaturat në ekstremet e tyre regjistruan vlera. Në zonat malore 14-31 gradë, zona qendrore 18-34, Bregdeti 21 maksimumi 32 gradë Celsius. Ndërsa Kosova për ditën e premte, moti do të jetë me kthjellime dhe vranësira të pakta. Temperatura do të jenë me rritje 14-18 gradë në mëngjes. Gjatë ditës parashikohen 29 maksimumi 33 gradë Celsius. Për 24 orët e ardhshme, në vendin ton i nxehti afrikan do të intensifikohet. Moti do të jetë me kthjellime dhe vranësira të pakta, të cilat do të pasohen nga rreshjet të izoluara në mesditë në relievet malore. Era do tjetë me shpeci 15 meter për sekund dhe dalgëzim të forcës 4 në detin jonë. Temperaturat do tjenë me rritje. Si do tjetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Duke ju falenderuar për vëmendjen tuaj, ju lënë shoqërinë të programit në vijim. Rajoni nesër. Europa nesër.